Territori shqiptar për datën 16 dhjetor 2025 do të vijojë të jetë në ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme duke sjellë mot kryesisht të kthjellët dhe me dominim të diellit në të gjithë territori. Paraditja do të jetë e kthjellët në të gjithë vendin, ndërsa pasditja vijon me mot të kthjellët dhe vranësira shumë të pakta pareshje. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 4 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 15 gradë Celsius në zonat e ulta dhe bregdetare. Gjatë ditës priten rreth 5 deri në 6 orë diell në shumicën e territorit. Era do të fryejë lehtë deri mesatare nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond, ndërsa përgjatë vijes bregdetare her pas here deri në 5 metra për sekond. Deti do të paraqitet me dallgëzim të ulët 1 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 16 dhjetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Tiranë më 16 dhjetor do të jetë në orën 6:53, ndërsa perëndimi në orën 16:19 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 9 deri në 13 gradë Celsius. Kukës 8 deri në 13 gradë Celsius. Peshkopi 8 deri në 12 gradë Celsius. Tiranë 12 deri në 14 gradë Celsius. Durrës 9 deri në 15 gradë Celsius. Kavaj 8 deri në 14 gradë Celsius. Elbasan 11 deri në 15 gradë Celsius. Berat 8 deri në 14 gradë Celsius. Korçë 4 deri në 10 gradë Celsius. Vlorë 11 deri në 14 gradë Celsius. Gjirokastër 8 deri në 13 gradë Celsius. Sarandë 9 deri në 15 gradë Celsius.